Më një gush 2023, Këshilli Kombëtar i Territorit i ka dhënë Luan Bregasit lejen ndërtimit të komuna e Parisit për kullë 34 kate të quajtur Paris i ri, marrë në emër të kompanisë Sarael, e cila është e skeduar për pastrim parash nga Agjencitë Antimafje të Shqipërisë dhe SBAB-e. Shkresa e SPAK me numër K386/7, datë 4 korrik 2023, shkresa numër 3846/1, datë 19 korrik 2023, e Prokurorisë Tiranë, vendimi numër 1269, datë 6 tetor 2020, i Gjykatës së Shkallës së Parë Tiranë, dhe vendimi numër 79, datë 15 shkurt 2023, i Gjykatës së Apelit, vërtetojnë se Luan Bregasi ka falsifikuar dosjen pronësore të truallit ku do ndërtoi kullën me 34 kate. Sekretari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj i ka marrë këto dokumente zyrtare të institucioneve hetimore vendimarrëse të drejtësisë para se t'i jepte lejen e ndërtimit firmës Sarael SHPK të Luan Bregasit. Ati u dha leja për kullën Parisi i ri. Edhe Këshilli Kombëtar i Territorit me kryetar Edi Ramën ka miratuar lejen që ka dhënë bashkia, megjithëse i ka pasur dokumente që vërtetojnë se Luan Bregasi ka falsifikuar kartelat pronësore, hartën, sipërfaqen dhe ka paraqitur dokumente false të pronësisë së truallit. Këtë falsifikim Luan Bregasi e ka bërë me zyrtarët të kadastrës Tiranë, gjatë kohës Artan Lames, me miratimin e të cilit janë spostuar njollat e truallit nga seksionet CED në seksionin E të kartelës pasurore e zonës kadastrale, sipas variantit të falsifikuar që ka paraqitur kompania Sarael SHPK, dhe mbi këto përcaktime është dhënë leja e ndërtimit të kullës. Pra, në kartelën pasurore dhe në hartë janë fshirë seksionet CED dhe janë spostuar tek seksioni E, duke grabitur truallin e pronarëve të lishëm, ndërsa më 10 janare 12 prill 2023 janë dhënë certifikatat dhe kartelat e falsifikuar pasurore për llogaritë të lejes së ndërtimit që ka kërkuar dhe ka marrë Luan Bregasi. Këtë krim pronësor e ka konstatuar SPAK, por ja ka kaluar dosjen Prokurorisë së Tiranës për mungesë kompetence, kur sipas kodit të procedurës penale, SPAK e ka kompetencë hetimi, sepse krimi është kryer në grup të organizuar në regjistrat shtetëror, se nëpërmjet tij është përfituar leje ndërtimi, por edhe për faktin se falsifikatori Luan Bregasi është antari i Këshillit të Bashkisë Tiranë, ku ka marrë lejen kullës dhe antar bordi i Agjencisë Shtetërore Investive dhe antar bordi i Agjencisë Shtetërore të Investimeve. Indicie për SPAK-un duhet jetë edhe fakti që në dosjen e lejes së ndërtimit të kullës, Luan Bregasi ka deklaruar investimin e 38 milion euro jashtë linjës bankare, pa deklaruar burimin e fitimit, të sigurimit e origjinës së tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.